Zoti Berisha, ako sot një përpjeki për me shru një histori të ndryshme? Ose, qështë e ki po sjellin e pushtetit këto ditë, pra gjatë pjesës ku kritikat më të mëdha janë për ato që se ka përmenu që kënë, që se ka përfshi komunën e Skënderajt, e tjere, e tjere. Përgjigjen për të jetë shkurt për këto. Deklaratën e Hashim Thaçit. Historia mund të përsëritet, por të rishkru s'ka shansë. Është të shkrume. Do me gjak, do me laps, do me men, do me trimni, po është të shkrume. Ni, e dyta, pa fillu emisioni e këllëzove një moment, kërë këmë rritë zonin shumë edhe ka qenë shumë nëzhetë zaltë. Mënyra që shëbore bonet i hyërjen, është dash me ragu me njëherën. Edhe me zonë bukur të fortë. Pse? Sepse PDK the e ka përvecu u që kënë. Ka përvecu si formacion politik, po? Një terminologi, një shpreje shumë të jetë i gabur. A di që i bjen kjo? Unë mi përvecu vetë vetën teme. Jo, heq pikrisht, Hashim Thaçi mi përvecu vetë vetën e vetë, pra, që e për qesë në tabor tjetër. Ose me përdur, pra, me përdur, me përdur vetën e vetë. Pra, elektoralisht. Me përdur vetën e vetë si vlirë, fatkesisht jemi gjallë. Jo, si mburuj, pra në këtë raste. Jo, jo, me përdur vetën e vetë, me përvecu vetën e vetë si vlirë, si u që ke. Në është drejtarë politikë, në është Cili Dusha, Mosha Adini, Isen Brejisha, Rustem Brejisha, Fatmi Njeri, kanë duke, gjajnë jamën Cili Dusha, doktor Resha, që është heroin e lukë, që ku është të përbalë me e. Edhe pse me status është falsë veteran, po, pro, Cili Dusha përmende me përvecu në vetën tonë. Pro, Partia Demokratike nuk e ka përvecu as alianca, nuk e ka përvecu e që kenë, u që kenë, as se ka përdur, sepse janë vetë u që keja. Në ADN-e tyre, të menduarit, filozofinë e tyre, është u që keja. Tani, këta nuk janë njerëzët që lindë dhe një ditë, edhe ku bon 18 vjetë apo 20 vjetë, joran me në mëri pushë me dalë me luftu. Për njerëzët që kanë kalu ose janë frymzune për të gjitha proceset që i kanë bo brezat paranesh. Deri në ditët kur kjo është intensifiku ma shumë për shkak të represionit sërbë, edhe ne, i kemë thoni naf i zashtë i sinaft, vendimi për të luftuar është rëgusi i shkallës më të lartë të vetëdijes. Që një popull nuk pranon tjetë ma i rëbruar, dhe që në tjetë i lirë, dhe pra të luftar. Kjo është shkalla më lartë të vetëdijes. Qëfar ka ndodhur gjatë gjithë kësaj kohë? A ka investu për uqeken e vlerat e uqekes, për dhe jepë, për pifu së dhe qëtë element se më do kësi arrova, me atë pak budget, me atë shumë presion të në mikut, a e dini se në kompjuterat tonë në kom punu në forës? Ske gudzu me pas stem të uqekes në për kompjuterat, i të në fut në dërkomtarët e vendorët e presion më smenalon stemat të uqekes në kompjuterat punës, në zyre. Ju këtë fenomen se këni ditë. Dhe nga kanë rështu që do me nxesë me këshyrë, mësim ka shkoj me bo, i sulmu Serbinë, Beograda, shka, po dhjim që për qëka në dëshu. Pro, në këtë këtë presion, PDK ka investu në vlerat e uqekes, në vlerat individualisht, ashtu e, si me thonë, zvet numërat e ndash memorialeve, ndash familjeve të mëdhaja, përfshi dhe familje një ashari, me atë kapacitet bugjetuar që ka pasë, shumë të limituar, në adim që fa pra ju dhe përvlasim. Së përvlasim ta që kemë bugjet, mja thushëm sepse janë kryu përthuj se krejt infrastrukturat, e tash nuk përbohet investim. Kur krejt infrastruktura, arsimore, shëndetësore, rrugore, etë tjera në Kosovë, veç është përthuj se 80% e përfundume. Edhe e lojmë të onash, a mund të rishkruat dhe qëfar është bërë? Shife, ne për përbalemi në vazhdimësi me tendencen tash në kushtimisht përqujnë këtë kalin e lavdishëm, këtë atin e uqekes me hypë të gjithë. Sepse kjo është ati që ta fiton garen, cilën të dush, ndash morale, ndash debat, ndash përbali, ju s'kan drejt, askush, asna që i kemi kryu këtë vlerë. Kjo është vlerë që i takon historisë, do të futet në arkivat e historisë, dhe do të miren studiuz dhe shkenstarë. Atër, pëse më reagove, bro? Të reagove sepse e përkufizove shumë keqë. Pëse reagove nëse tash përthu që s'munëm zba me përvecu sa e në ta kanë gjithë. Po, shumë dalon kjo. Shumë kjo, dalimi madhë, reagimi jem është pikrisht me vend, sepse të e ka përvecu dhe e ka përdorë në një farforme. Kjo i bjen mi kesh përdorë. Por nuk mujmi përvecu në vetë vetën të jemë, sepse unë jam aj. Liria ka emrin cili du shpinive. Apo kuptan? Kurse, ku është problemi? Pse kemi këtu përbole? Pse kemi këtu përplasje? Një, sepse s'kemi sistem të vlerave, dhe dy, nuk kemi ligjë që i kodifikon dhe imron të vlera. Dhe në qofë se ndërtojt një sistem vlera, shdo kam du ta ketë. Ne si kam shqiptarë, kur thom kam edhe Shqiprinë përfshirë mërëna. Ne nuk kem sistem të vlerave. A, për shambull, në SBA, në një shkollim që kem pas në SBA, thëtë, sistemi i vlerave nacionale të SBA-ve është
Dhe kur e bëjshme me ushtarak në kolegj, mëse në ligjerota, hajdi kush janë? Uqek, shapo dhjë në Shqipëri, ja flamuri, bla bla. Ati është nderi. Vlera që shëndrën pjedestali, në gjitha vlera është nderi. Kush t'jep nderi? Qka t'jep nderi? Poet kanë thonë t'i Shqiprim jep nderi. Për nderi t'jep sakrifica, puna, përkushtimi, jo vetëm i duftës, që është brio e para. Tjesh ushtrojshli, ushtrishtimtarët Kosovë, që ke luftu për rrije muhet nga rrubërja Sërbis, kjo t'jep nderi dhe të rangon në nivelin më t'lartë të sistemit vlerave, që është nderi. Dhe gjithë gjë tjetër pas taj që për njetë. Dhe tani, është kjo lufta, se kanë kalu 25 vite, dhe njerëzit që kanë lindë, ose që kanë qëntri, ose që kanë abstenu, kanë deficit të ashtin nga jo për ju. Shumë është interesant me ditë më pozicionu në anën e duart historisë, kura jo ndodhë. Aja tërë është një vendim shumë i fështirë, që lidhët më shumë me kodin genetik tënë. Aj kodat ka provoku në atë drejtim. Dhe nëse të nuk ka provoku, a di qëfar kanë detyrim sot kjo kategori e njerëzve që e shofin, e përkufizojnë kështu si që thajetin fillim, apo që dikur e kanë anatemue edhe kanë refuzu tjenë pjesë e saj, kanë thonë, na dojme ndjek një kur shkapo dhjene pajësorë, di shkanë gjeshme, me kam një deklarata në gjithë talbini, dikon dhe kom në i, pra da edhe po marë në përgoj. Tashti i kanë shumë shtirë, se tashti do të mundohen me gjithë shka, me e degradu, me e devalvu këtë vlirë, me e zvoglu. Apo ndodhë kësot? Gjdo dit, jo sot, në vazhdimësi, gjdo dit. Ka pas dy kategori akuzash. Një parë kanë qenë akuzat të karakterit përfitimit politik dhe elektoral, mos i votoni këta se na kanë vra. Vesh me të kujtë cili ka shku në burg, që ka vra dikom, dhe i sot. Mos ma merë gjykimin ha, kjo është këtë temere. Kjo është ndarës për i kësaj akuzës banale që kemi ndëgju në përfëshata elektorale. Dhe dy e ke tani e ketë pjesën tjetër që lidhët edhe me që ishtet karakterit që jënë matë ndjeshme. Dhe më thonë, po mundohen me degradu, thjesht duke i bashkërëndu, ndoshtë adhe veprimet me ose pa dashje, nuk e di, por me ata që u qekene kanë konsideruar mikë dhe e kanë luftu. Në qëfar forma? Merë një tashti deponimet në gjukatën e Hagës dhe fatkesir vinë edhe nga Kosova. Ose kemi ministrë që thotë, unë kam deponu dëshmi në Hagë. Unë jam shumë dakord nëse ajo ka dëshmi që dikush e ka vrati kanë dhe e ka qunë Hagë. E përgëzaj dhe jam për me vendosë drejtësim bjetë rasje. Por jo në mjërë generalizuse. Generalizimi është vepër penale. Dhe këtu me individin, me sielën e individit, jenë mundu të identifikojnë u që kenë. Pse? Sepse nuk kanë qenë pjesë asa lakdije, së mund të rikëthejet ashtë historija mu përsërit edhe jarë, edhe mu bon, dhe tani duhet qka? Duhet me e degradu deri në maksimum. A është të mundshme? Në aspektin emocional, percepcionit momentala, kupton? Për në efekte elektorale, ku ta dihun, mundet më bon, sepse nësë kemi qenë asë një përqenë luft. Kjo realitet, në të kur sa donë, nuk ka interesant sa kanë apliku për statut veteranit. Kurse, hajde edhe atë 9% që i familjeve tona, me që dasha mirë, se kështu është konsiliduur që keja. Me dojen, me nipin, me vlamë, me miku, në fort, besum, dhe kështu është dashë me po, se nuk ka shku në mjërë zërtarë oficiale. Dhe e thanë këta, s'ka pasur ka një, Ministria Mbrojtës bërë vitin 92, por lista oficerve, bi 4.000, me fakultete, me akademi, me shkollat larta, me të mesme, me rezervë e tjera, ka përfundun dhe dinje. Apo kuptan, pra, kjo vi, institucionale, e organizimit, o konë rëzik, sëpse gjitha të shumit, oficer vjen arrestu, kush në zonë këtu. Kurse, kjo forme, imponimi me organizu në forme në unë të dhe Sadri jam një blanic, Saliqeku të unë si një pijoni, e të tjera, kjo ka jetë kështu, unë me atë të zakun blareve, qështu kemi shku. Pra, edhe kemi orë djeri këtu, dhe jemi organizu në mjërë kompakte. Do shta dikujt ju ka duke kjo një organizim, që ku dhjune, si mi u besu këti grupi, se Kadri Veseli në intervjist me ju personalisht, ta ka thonë në studio, kur se haraj këtë tim, a di pse mojnë menë, që po t'kallëzaj? Tha në fillim, 98 kemi qenë 200 vjetë. Dhe pse ko mojnë menë? Se 200 vjetë, mi anis luftën Sërbis, rrugë Jugoslavis. O, ju du të me konë trima, asë du të me konë qmendon, asë budal, po zë du të me pasë tronhesh në kry. No, se du të me qenë shumë idealist. Jo, shumë, shumë. Ja, t'i kalon idealit kjo. Se me thonë, pi anis luftën Jugoslavis 200 vjetë, këto nuk e përqepte, nuk e hanë kërkush, analizo që është dush. Jo, jo. Po, nuk e ka. Gjoja parë që kujtohet, unë jam i vdekur. Por duhet të bëjt, kjo është.